داشه. دویون رشای شم شپیت هماری جد کسای دیده یوت در شروعیت زنه دیسا مومنت مونده کنی در دبتت فورتن چیفت. بیشار دویت دالین دیسا هر مه پرسونه چه دوت نیانخوین اما پس تو مارین وندیمه. نه پلانی فینانسیار دوارینی تو مبانی جد کست تو ستابیلیزوار سیتواتن. دیمی موسه دیتولونی پر از جاته شی کنی نه کراس هات سپسه نوک دوت کنی پر تپاسور اصلی پر فیتیم گایو چه دو بانی. Beqare do të jenë bujarë të sjellshëm dhe të ëmbël, prandaj do marrin ftesa pafund nga persona me vlerë. Për financa do të jetë një ditë me fat. Binjakët. Merrini gjërat sa më shtruar sot ju të dashuruarit dhe keni për të parë se gjithçka do ju ecë për mrekulli. Beqare duhet të bëjnë ende durim për të gjetur personin e duhur. Në plani financiar do të keni goxha vështirësi. Gaforia, do t'jeni shumë të qetë sot si ju ashtu edhe partneri juaj dhe do i zgjidhni shpejt të gjitha problemet e vogla që po ju vështirësojnë marrëdhënien. Beqare duhet të këshillohen më parë me disa miq apo familjar para se të marrin vendime. Me shpenzimet mos u tregoni të padyruar. Luani, gjërat nuk do ju ecin shumë mirë sot juve që jeni në një lidhje dhe her pas here mund të keni edhe debatet të vogla në çift. Beqare do realizojnë takime mbreslënëse dhe nuk do ju shëndrojnë dot indiferent personat që do takojnë. Në planin financiar gjëra do ju ecin mjaft mirë dhe pritet të keni prosperitet e begati. Virgjëresha, do të afrojni edhe më tepër sot ju të dashruarit për shkak të disa projekteve profesionale që ju bashkojnë. Beqare do të bëjnë deklaratat forta dashurie dhe do marrin aprovime. Financa do të jenë goxha të mira për pjesën më të madhe. Peshorja, do të ndodhin gjëra të rëndësishme sot në jetën tuaj në çift dhe gjithçka ka për të ndryshuar me një herë. Beqare do të kenë një ditë të qetë dhe pa ndonjë takim mbreslënës. Financat për fat të mirë do të përmirësohen goxha dhe do të mund të bëni ndonjë investim të vogël. Akrepi, ditët rrezuar ka për të qenë kjo e sotmja për të dashuruarit. Beqarët nuk duhet i humbasin shpresat deri në momentin e fundit. Në planin financiar nuk do të keni as pak vështirësi, përkundrazi do të kryeni dhe investimet dhe gjendja do të mbetet të mirë. Shigjetari, ditë dinamike ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Beqarët nuk do ndjehen ende gati të hedhin hapa dhe nuk do i pranojnë propozimet. Të ardhurat kanë për të rritur pas forcimin më të vogël nga ana juaj. Bricapi, ditë sensuale dhe mbushur me pasion do të jetë kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Beqarët nuk do të jenë ende gati për të filluar një lidhje dhe do refuzojnë disa mundësi të shkëlqyera. Në planin financiar dita do të jetë e mirë. Ujori, jeta juaj në çift nuk do të ketë asnjë lloj problemi sot. Beqarët do i keni idetë shumë të qarta dhe nuk do hidhen në krahët e të parit që do i propozoj. Në planin financiar vështirësi do të jenë të mëdha. Peshqit, do të ketë vështirësi të mëdha sot në jetën tuaj në çift dhe nuk do merreni vesh për asgjë me partnerin tuaj. Beqarët nuk do arrijnë dot të bëjnë për vete personin që pëlqejnë dhe do mbeten të vetmuar. Për fatë mirë, buxheti do të jetë i stabilizuar.